Tha gjenetja Allahit të një shtrajt. Së në blenë si cëllë. E lusë për Allahun që Allahun në vabit gjenet live. Por se gjenetja dhe zë nuk ka punë hajgare. Isha Allah. Ama nata në gajibit. Va me havu dhe mëjnuon me një gjenet. Shkohet me tortet Allahu gjenet gjenet. Shkohet me sakrific jetësore, fizike, shpirtë. Nuk shkohet Allahu me ata si nefësi e do. Qka dhe alej sërat dhe sëram? Gjenetja Allahut të një shtrajt. Musë paska një shtrajt dhe dhe zër, kishin e Ebu Talibi. Kishin e Ebu Lehebi. Kon, agja i pengamberit alej sërat dhe sëram. Agja. Ja ka prek, do mon, pi vogën. Pengamberin së selle ma shumë e ka prek Ebu Talibi se Ebu Bekri. Kryin ja ka limue për 40 vjetë. A mu që fara me nuk, për 40 vjetë dora e ti soda me dorën e pengamberin së selle. E ka vesh, e ka ushi, e ka don, i vogën e kona e ka rrit. Me gjitha ta parame dhe zërë, që kjo është serios, nuk ka e kare. Parame shumë me thonë Ljoni, ja Resulullah, o kje Ebu Talibi që ta ka prek 40 vjetë ka rrit. Apo, ka limue, që shpo thuti për kënë gjenem. Kjo rruga. Kjo rruga. Nuk ka këtu, nuk më nëma, apgarrit apo, ndroj mohabeti. Jo, s'ka këtu ndrim mohabetesh. Ktu ka ligj Zotit subhanahu wa taala. Andaj